na trajtojnë si popull dele, indinjata e protestuesve tek rruga e kombit. Protestat e kruga e kombit është përshkallëzuar, protestuesit kanë dëmtuar gabinat dhe vendin ku është vendosur trau për të paguar tarifën. Protestuesit ndihen të indinjuar, ata janë shprehur se kjo nuk është rruga e kombit, por rruga e hajdutve. Protestuesit shprehen se trau është vendosur për të zhvatur poplin. Kjo nuk është rruga e kombit, kjo është rruga e hajdutit. Këtu është vend trau për të zhvatur poplin, djersa jon është ajo atje. Në qoftë se populli shkatërron rrugën, atje është gabim. Por kjo është hajdutit. Ne si kur të mos kalojmë, kjo të shkatërohet, të hiqet fare. Portugalia e ka 60 cent, e ka më të ullë tarifën, e jo më 5 një vetur dhe 22 euro një kamion. Si kur do të punojmë për ata ne. Gjendja ekonomike e tyre është shumë e mirë se ne. Ne paguajmë po aq sa fiton një njeri në ditë. Një protestues është shprehur. A është mënyra e duhur për të ofenduar popullin, për t'i thënë organ gjenitali ullur? Ky është popull, janë 10 euro, më larg me spital, me shkoll, me të sëmur, me dasëm dhe me mort. Me shku me pi një kafe për mort, kuksianët duhet të paguajnë 10 euro. Ky nuk është shkatërimi popullit që është vendosur këtu? Populli është i urtë, ne jemi popull dele, një organ gjenital. Ky reagim është minimal. Një gazetare pyet, do të ketë reagime të tjera? Protestuesi përgjigjet, absolutisht. Ku është Mimi Kodheli? Pse nuk flet Mimi Kodheli për taksën që u vendoset kuksianëve 10 euro? Kuksianët punojnë për 500 lekë në ditë. Si të paguash? Të vdes xhaxhaj në Tiranë. Me të vdek xhaxhaj është 10 euro të shkosh të paguash vetëm me shku me pi një kafe.